vazhdon aty ku ka mbetur, pra seanca tashmë është në një proces. Ky është dallimi nga për shembull seanca e kaluar. Aty e tutje besoj që duhet vazhdojt procesi I cili ka nisur edhe të shohim pastaj vullnetin e deputetëve lidhur me propozimin e lëvizjes vetëvendosje, të cilin në fakt ne akoma nuk e kemi bërë. Akoma nuk e kemi prezantuar kandidatin ton për... Se, do të ketë ndryshim të kandidatit kësaj here? Unë nuk po them që do të ketë ndryshim, unë po them që ata të cilët po lidhen kaq fort për emrit, e kaq shumë po I pengon emri, po presin as me e thënë na emrin, megjithse unë prapë po them që ne jam fuqishëm e bindur që do të qëndrojmë në propozimin për Albulena Haxhiun, sepse është propozimi I cili e përfaqëson më së miri grupin ton parlamentar dhe është një propozim I cili ka dalë si kohezion yni si grup parlamentar. Zonja Feza, edhe po marrim paksa hipotetikisht, edhe po të votojë në këtë rast emri I Albulena Haxhiut, propozimit të vetëvendosjes, edhe po t'i merrte 61 vota si që kërkohet për të bërë kryekovendare. Pra, bëhet konstituimi I kuvendit, votohen në kryetarët, por çka më pastaj me procesin tjetër të formimit të qeverisë? Prap nuk do t'jenë numrat. Këtu tani mund vetëm të paragjykojmë, sepse pastaj përgjithësia I bie lëvizjes vetëvendosja. Të paragjykojmë, por ajo që është e sigurt është se nuk ka numra pa pasur një koalicion. Ai është një proces I cili është I afatizuar në kohë. Janë 15 ditë që I ka do më thëmë prej konstituimit që I ka lëvizja vetëvendosje që të propozoj kandidatin edhe të siguroj votat, po s'kemi mbri akoma një atje. Kur të mbrim aty në përputhje sigurisht me afatet ligjore, ne do të veprojmë plotësisht në përputhje me këtë, kurse aktualisht ne jemi të një problem tjetër I cili është... Por jam kërështare të di si do të mund të bëhe numrat, kur deri më tani mbase numrat më së shumti që janë arritur kanë qenë 57. Her 54, her 55 dhe numri më maksimal ka qenë 57. Unë pra po them, kjo është një përgjithësi ekskluzivisht e jona, unë besoj që lëvizja vetëvendosje do t'i ketë numrat për qeverin. Ajo që ka jam shumë e interesuar edhe mendoj që është brenga jonë me madhe aktualisht, është konstituimi I kuvendit, edhe për këtë jemi duke punu edhe jemi duke u angazhu për çdo ditë në mënyrë shumë konstruktive. Në anën tjetër,